Tea, Rozana më kërkoj të shkruaj disa reshta për ty. Kam shkruar qindra tekste lajmesh, reportazhesh dhe investigimesh, por ky shkrim qen ka pak më I vështirë. Kur ti erdhe në jetë, fillimisht ne të dyja kishim disa mosmarrveshje të vogla bashkë, sepse ti kur qaje shumë mekeshe dhe mua më shkonte gjaku në fund të këmbëve. Madje një herë kujtoj që kur bëre vaksinën po qaje, unë e dija se do të vijonte ajo punë dhe bashkë me ty doktoresha përfundoje lagur me ujë. Më pas, ne filluam të bëjmë disa kompromise të heshtura. Ti do të haje ushqim, vetëm nëse do dëgjoje këngën tënde të preferuar. Sapo kënga fillonte, ti qeshje dhe haje ushqimin me kënaqësi. E kështu, kaluan muaj e vite, ti u rrite duke u bërë një vajzë e përgjeshme. Ti je ajo vajza që ke kërkuar gjithmonë nga vetja dhe jo nga familja. Ti je ai fëmija model që asnjëherë nuk pranove që familja të paguante asnjë vit të shkollës së lartë, por paralelisht ke punuar dhe ke vazhduar studimet e larta. Për të arritur këtu ku je sot, unë I njoh sakrificat e tua, edhe pse ti shpesh më thua: "Mam, pse ke kaq të vështirë të më thuash një fjalë të mirë?" Unë e di që në muajt e verës ti punoje 12 orë për të perfeksionuar në moderim dhe për të bërë kjo që ti je sot. Por, unë devijova pak nga dëshirat e tua dhe të kërkova që përveç gazetarisë ti të vazhdoje studimet për drejtësi. Bëre 3 vite bachelor, më the, po e bëri për ty mam se dua të bëj krenare. Më pas, të kërkova dhe 2 vite master, e përfundove masterin me nota të shkëlqyera, por unë e di, e te prova pak, dhe të kërkova edhe një gjë të fundit, të krye shkollën e avokatisë, por të premtoj publikisht se kjo të jetë kërkesa ime e fundit. Zoti është treguar shumë bujar, duke më dhënë një vajzë si ty, dhe unë nuk kërkoj asgjë më shumë. Ashtu, sikurse je një bekim për familjen, qofsh një bekim për të gjithë njerëzit që të rrethojnë. Për mua, bota është një vend I bukur për të jetuar, sepse ti Tea je pjesë e saj. Të dua, Byri. Mi ka thënë me copa, po jo të mbledhur kështu. Ke një facoletë aty. Sinqerisht, përpara emisionit do të thea Rozi, po mos do dalin kishim plan ato faceleta, tani e kuptova pse duan. Jo, I kam tepër këtu, nëse do duan. Jo, tani e kuptova pse duan. Mami Keta. Mami Keta është njëri shumë I veçantë, sinqerisht. Sa krenari e që të ka kërkuar ka shumë gjëra dhe ti ke realizuar, por në një farë mënyrë duke realizuar kërkesat e saj, je realizuar dhe vete. Tjeme sinqert, unë pik të dobët kam patur gjithmonë punën, sepse them duhet jemi pavarur, dhe në fakt mami ashtu më ka rritur duhet jemi pavarur. Edhe thoja do mbaroj bachelorin dhe do ta lëm me ajë, sepse e kam diplomën, jam një femër edukuar, artikuluar me karrierë të tjera dhe nuk është se dua të vazhdoj të kem një profesion tjetër. Dhe kur kam mbaruar gjimnazin, përpara se të kaloja në bachelor, pse mami ka thënë që nuk e pranuar të paguaj familja studimet, përfundoj emisionin mëngjesit ku unë isha dhe kam qenë 9 muaj pa punë. Dhe unë I pata premtuar mamit që kur kam qenë në klasë të 7, I thash që kur unë të vazhdoj shkollën, nuk do të lejoj që të bësh asnjë pagesë për mua, sepse dua që ti bëj të gjitha vetë. Dhe kur mbaroi emisionin, kam qenë 1 vit pa punë dhe 1 vit unë la shkollën. Vetëm nga stedra që nuk e paguaja unë dhe nuk doja të ma paguante mami. Dhe kam vazhduar bachelorin kur u riktheva në punë.